këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Studimet kanë treguar se konsumi ditor i avokados luan rol të rëndësishëm në përmirësimin e kolesterolit në gjak. Së dyti, kanella. Kjo erëz e sishme mund të ndihmojë për të ulur nivelet e kolesterolit. Kanella është e pasur me antioksidues, të cilët përmirësojnë shëndetin kardiovaskular, duke mbrojtur gjakun nga oksidimi. Hidhni pak kanellë në kafen e mëngjesit ose shtojeni në ushqimet e tjera që të merrni përfitimet e saj shëndetësore. Brokoli është i pasur me vitaminën K, e cila pengon kalciumin të dëmtojë arteriet. Brokoli është i pasur gjithashtu me fibra, të cilat ndihmojnë për të ulur tensionin e gjakut dhe nivelin e kolesterolit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Rushi, mollët, luleshtrydhet, spinaqi, specat, nektarinat, kastraveci, domatet e vogla, bizelet dhe patatat e importit i janë të gjithura në të ashtu quajtrën lista e pistë. Këto produkte duhet të bëni shumë kujdes kur t'i konsumoni, pasi përmban një numër të konsiderueshëm mbetjesh të pesticideve dhe përqendrim të lartë të tyre krahasuar me produkte të tjera. Por ja disa truke si t'i bëni fruta dhe perimet të sigurta për konsum. Së pari, uthulla. Ka një mënyrë shumë të thjeshtë dhe të lirë për të zhdukur kimikatet. Dhe në ndim, vjen uthulla. Përmes saj, ju mund të shpëlani perimet edhe frutat. Dhe në këtë mënyrë, ato të largohen. Së dyti, krip. Uji me krip është një zgjidhje tjetër për të larë frutat dhe perimet. Kjo është një mënyrë më e mirë për të hequr pjesën më të madhe të pesticideve që ndodhen në sipërfaqe të produktit. Vendosini perimet në një enë me ujë dhe vendosni 3 deri në 4 lugë me sodë buke. Lërini për disa minuta dhe më pas shpëlajini mirë me ujë të bollshëm. Në përgjithësi frutat dhe zarzavatet duhet i lani në mënyrë të plotë, pasi kimikatet mund të futen në të çarat e produktit, duke vështirësuar heqjen e tyre. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mishi ka qenë ndërshekuj një nga ushqimet më të çmuara për njeriun. Vaktet pa mish janë konsideruar të varfra. Kohë më parë të gjeje mish ishte shumë e vështirë, por ai që gjente ishte mjaft cilësor. Sot mishi kuq është një burim antibiotikësh dhe hormonesh të përdorura në trajtimin e kafshës gjatë rritjes së saj. Sot mishi mund të gjendet me shumicë dhe pikërisht konsumi i tepërt i tij e ka kthyer atë në një nga produktet më të rrezikshme për shëndetin. Konsumi i përditshëm i mishit të kuq ndikon negativisht në sistemin kardiovaskular. Ai është i lidhur drejt për drejt me shfaqjen e kancerit të zorrës së trash. Mjekët dhe dietologët shprehen se përdorimi i tepërt i mishit ka rritur rezistencën ndaj antibiotikëve, duke na bërë më të dobët ndaj patogjeneve. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Disa vende të botës, duke përfshirë Britaninë e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë kanë vendosur frutat e thata në listën e ushqimeve të rekomanduara, ndërsa Kongresi Botëror për Arorët dhe Pemët e Thata ka kërkuar që edhe zyrtarisht të barazohet vlera e frutave të thata me pemët e freskëta. Doktor Daniel Gahler, nga Universiteti i Minnesotës në SHBA, ka shpjeguar se frutat e thata janë burim i shkëlqyeshëm i fibrave të tretshme dhe të patretshme në ushqim. Sikurse edhe frutat e freskëta, edhe ato kanë indeks të ulët glicemik dhe luajnë rol të rëndësishëm në prandalimin e sëmundjeve të ndryshme metabolike. Po ashtu, doktor Gary Williamson, nga Universiteti Leeds, ka thënë se kanë mbetur pak vëmë për dyshim në mbrojtjen, të cilën konsumi i frutave të përpunuara ofron kundër sëmundjeve të zemrës. Disa lloje të frutave, duke përfshirë edhe ato të thatat, përmbajnë nivel të lartë të polifenoleve të ndryshme, ndërsa nesa po kemi filluar të kuptojmë të gjitha efektet të pozitive që kanë ato për shëndetin, ka shpjeguar Andriana Kaliora nga Universiteti Athinës. Ajo ka shtuar se rezultatet e hulumtimit me frutat e thata kanë treguar që ato prandalojnë formimin e disa llojeve të kancerit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Imuniteti i fortë na mbron nga bakteret dhe viruset. Ndaj është e nevojshme të furnizojmë trupin ton me vitaminat dhe mineralet e nevojshme, ndër të cilat është edhe vitamina C. Kjo vitamin është me rëndësi vitale për sistemin imun, e bën lëkurën të shëndosh dhe ndihmon në shërimin e plagëve. Vitamina C është e rëndësishme për shëndetin e eshtrave, kurse pa të, trupi nuk mund të pranoj hekurin dhe proteinat e caktuara, të cilat i janë shumë të nevojshme për shëndetin e venave dhe ligamenteve. Dhe ja se cilat janë shenjat e para që organizmi tuaj i mungon vitamina C. Së pari,
ndjenje vazhdueshme lodhjes psikike dhe fizike. 2. Ndryshimi i humorit i shoqëruar me nervozizëm dhe zemërim parsye. 3. Rënje e imunitetit. Me këtë rast, trupi nuk mund të luftoj kundër viruseve, baktereve dhe mikroorganizmave të tjera të dëmshme të cilat shkaktojnë infekcione dhe alergji. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Paracetamoli është i pari që na vjen në mendje kur kemi dhimbje. Por nëse është efektiv për qetësimin e dhimbjes së kokës apo dhimbjeve të tjera, në rastin e artritit nuk funksionon. Paracetamoli ka qenë prej kohësh trajtimi kryesor për dhimbjet e kyçeve, pasi është i fortë dhe ka pak efekt anësore. Por studimet e fundit kanë treguar se në rastin e dhimbjeve të artritit nuk ka efekt ose ka fare pak, çka mund të shtyjë njerëzit drejt dozave më të mëdha, që do të thotë edhe më shumë efekte anësore. Studiuesit thonë se mjekot nuk duhet ta sugjerojnë më si qetësues për artritin, sidomos kur është fjala për trajtim afatgjatë, pasi efektet anësore mund të përfshin probleme të zemrës, të veshkave dhe të aparatit tretës. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Të gjithë ndjejmë se nuk kemi të qetë kur interneti është nga dalt, por disa studiues në japin fakte që e shkakton pothuaj të njëjtin efekt në rakje zemre si filmat horror. Si pas një studimi të realizuar së fundmi, vonesat, edhe kur janë të voglat, mund të çojnë nivelin e stresit në limitet e larta. Studiuesit e zbuluan këtë fakt të këndshëm, duke monitoruar rrahjet e zemrave të pjesëmarrësve që shikonin video. Një vones 2 sekonda në fillimin e videos mund të shkaktonte rritjen e shpejtësisë së zemrës me 3%. Njerëzit që kishin një vones 6 sekonda e ndjenin zemrën të rikthe me 6% më shpesh në krahasim me ata pa vonesa. Dhe nëse kishte më shumë vones, do të ishte edhe më keq. Njerëzit që kishin një pauzë në video kur ajo kishte filluar, kishin një rritje me 15% të rrahjeve të zemrës. Pra, ky studim na bën të qartë se çfarë shkakton interneti tek ne. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Këshilla standarde e dentistëve është që ti lajm dhëmbët tan 2 herë në ditë. Larja e dhëmbëve është pjesë e rutinës së mëngjesit dhe të mbrëmjes, dhe disa njerëz i lajnë dhëmbët madje pas çdo ushqimi. Por kur është koha më e mirë për t'i larë ato? Sipas një studimi të bërë nga hulumtuesit në Universitetin College në Londër, koha më e mirë për larjen e dhëmbëve është pak konfuze. Disa dentistë rekomandojnë që të prisni pak pasi ti keni ngrënë ushqimet ose pasi keni konsumuar pije të ndryshme. Por doktor Richard Marques, një nga dentistët më të mirë në Britani, tha për Independent se çfarë rekomandon ai kur është fjala për larjen e dhëmbëve. Më e mira është t'i lani 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje, tha ai. Por duhet të prisni të paktën 30 minuta pasi të keni ngrënë ushqim për t'i larë dhëmbët. Përndryshe acidi mund të dëmtojë sipërfaqen e tyre. Larja e dhëmbëve, para se të shkoni për të fjetur, është tepër e rëndësishme, për shkak se ushqimi mbetur në dhëmb mund t'i dëmtojë ata gjatë qëndrimit aty gjithë natën. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.